Përshëndetje, jam mësues fizike i klasës së 10. Sot le të zhvillojmë temën puna mekanike. Pikë së pari, në jetën e përditshme kryejmë shumë punë. Por cili është kuptimi i përgjithshëm i punës? Me punë nënkuptojmë veprimtari fizike dhe mendore për plotësimin e nevojave tona. Po a është ky i njëjti kuptim i punës edhe në fizikë? Para se t'i japim përgjigje kësaj pyetje, në fillim duhet të themi se kusht nga trupat është i aftë të kryej një punë. Çdo trup i cili zotron energji, është i aftë dhe e harxhon atë, është i aftë që të kryej një punë. Atëherë, cili është kuptimi i punës mekanike? Themi se kryejmë punë mekanike mbi një trup, në qoftë se ushtrojmë një forcë dhe e bëjmë atë të zhvendoset si pas drejtimit të forcës. Me të drejt në linë pyetja, sa është vlera e punës e një force, ose si njëksohet puna e një force? Për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetje, në fillim, le të paraqesim skematikisht një trup në të cilin mbi ta kemi ndërtuar veprimin e disa forcave me vlera përkatës. Konkretisht, forcën F, e cila formon një kënd alfa me drejtimin horizontal ose me distancën, forcën e rëndesës që është forca me të cilën toka e tërheq trupin, forcën e kundërveprimit me të cilën mbështetja vepron, dhe forca e fërkimit që ekziston ndërmjet trupit dhe sipërfaqes mbështetje. Për të përcaktuar punën, zakonisht puna përcaktohet me anë të formulës F her delta x. Me qënë se forca është madhësi vektoriale dhe delta x ose zhvendosja është po madhësi vektoriale, të dyja këto dy madhësi kryejnë ose shumëzohen në mënyrë skalare, sepse puna është një madhësi numerike ose madhësi skalare. Vlera e saj përcaktohet me anë të formulës puna është e barabartë F her D her kosinusin e kandit. Pra forcë her distancë, her vlerën e kosinusit të një këndi, që është një funksion trigonometrik në matematikë dhe ka vetëm vlerë pa njësi. Njësia matëse e punës është gjauli. Për arsye se, është energjia e harxhuar që i jep punën, ku një gjaul është numerikisht e barabartë me punën e kryer nga forca 1 newton për zhvendosjen e trupit me 1 metër. Për ta konkretizuar punën e një force ose disa forcave, le të marrim një shembull konkret dhe numerik në zbatim. Mbi trupin të cilën ne paraqitëm skematikisht, veprojnë njëkohësisht 4 forca. Forca F me vlerë 100 N që formon këndin në 30 gradë me zhvendosjen, forca e rëndesës që është pingull me zhvendosjen 100 N, forca e kundërveprimit 50 N, që është popingull, dhe forca e fërkimit, që është formon këndin e gjerë ose 180 gradë me zhvendosjen apo distancën. Dhe distanca e përshkruar nga trupi është 10 metra. Puna e përgjithshme është e barabartë me shumën e punëve të të gjithave forcave. Puna e forcës F është forcë her distancë her kosinusin e këndit 30 gradë. Barazi me 10, her 100, më falë, her 10, her 0.87, që është vlera përkatëse e kosinusit të 30 gradë. Dhe del 870 gjaullë. Puna e forcës së rëndesës është numerikisht e barabartë me forcë rëndese, her distancë, her kosinusin e këndit minus 90 gradë, vlera e të cilit është 0, automatikisht forca puna e kësaj force është 0 gjaul, sepse forca e rëndesës është pingule. Ajo nuk kryen pun për zhvendosjen, por kryen pun të tjera në rastet e caktuara. Ndërkohë të njëjtën vlerë ka dhe puna e forcës së kundërveprimit, e cila me të njëjtën formulë, me qënë se këndi është 90 gradë, vlera e saj është po 0, sepse kosinusin e 10-ës është 0. Puna e forcës së fërkimit është forcë fërkimi her distancë her kosinusin
e 180 gradve. Duke qenë se kosinusi 180 gradve është minus 1. Atëherë, puna e forcës së fërkimit do të jetë 30 N, që është forca e fërkimit, herë 10 metra, që është distanca, herë minus 1, që është kosinusi i këndit 180 gradë. Dhe del minus 300 joule. Puna e plotë është numerikisht e barabartë me 870, që është puna e forcës F, plus 0 puna e forcës së rëndesës, plus 0 puna e forcës së kundërveprimit, minus 300, që është puna e forcës së fërkimit, dhe del 570 joule. Pra në këtë rast, të gjitha këto forca bën që trupi të ndryshoj vendodhin të zhvendoset. Në qoftë se shuma, puna e plot e këtyre forcave do të ishte e barabart me zero, atëhere i binte që trupi nuk do të kryente zhvendosje ose do të kishin në situata të tjera problemore. Ju falenderit.